Ushqimet që shkatërrojnë imunitetin dhe organizmin, çfarë duhet të keni kujdes. Po ju sjellim të renditura ushqimet më të këqija për sistemin imunitar ndaj të cilave duhet të tregoni kujdes. Ushqimet që shkatërrojnë sistemin imunitar. Ushqyerja është një faktor kyç për dobësimin dhe forcimin e sistemit imunitar. Ngrënia ushqimeve të pastra nga toksinat ofron vlera të mëdha për shëndetin. Mishi kuq. Një studim i Universitetit të Kalifornisë tregon se mishi kuq nxit një reagim të rrezikshëm që mund të dobësojë sistemin imunitar. Kjo ndodh si pasojë sheqernave natyrale tek mishi kuq të cilat nuk treten dot nga organizmi. Këto sheqerna përmbajnë një së rrezikesh përfshirë këtu edhe shfaqjen e tumoreve. Rekomandohet reduktimi i mishit të kuq. Ushqimet e skuqura. Këto ushqime përmbajnë yndyrna të rrezikshme që rrisin kolesterolin e keq. Të skuqurat nxitin inflamacionin dhe dobësojnë imunitetin. Kufizimi ose heqja dorë plotësisht prej tyre ndihmon për rimëkëmbjen e sistemit natyral mbrojtës të trupit pavarësisht moshës. Pijet e gazuara. Pijet e gazuara shkatërrojnë sistemin imunitar. Këto pije nuk kanë asnjë vlerë ushqimore, ndërkohë që sistemi imunitar ka më shumë nevojë për vitamina A, kalcium dhe magnez, të cilat nuk mjaftojnë. Kjo acidi fosforik që gjendet te këto pije përthith depozitat e kalciumit dhe magnezit në trup. Ëmbëlsirat. Disa sheqerna kanë aftësinë që të nënshtrojnë sistemin imunitar, sepse e sulmojnë qelizat që kanë funksionin e mposhtjes së baktereve. Shkatërimi i këtyre qelizave vazhdon disa orë pasi i keni ngrënë ëmbëlsira. Ushqimet e përpunuara. Ushqimet e përpunuara përmbajnë sasi të jashtëzakonshme të karbohidrateve të rafinuara, sheqernave dhe aromatizuesve të fshehur. Edhe drithrat e paketuara dhe buka përmbajnë sheqerna të rrezikshme që dobësojnë sistemin imunitar. Ngrënia e këtyre ushqimeve shkakton irritim kronik në organizëm, dobëson sistemin imunitar dhe e bën trupin një shënjestër të lehtë të disa sëmundjeve. Mbështetje natyrale për sistemin imunitar. Nëse dëshironi të keni imunitet të fortë, konsumoni më shumë ushqime të pasura me vitaminë C, siç janë perimet, barishtet dhe agrumet. Aktiviteti fizik vjen gjithashtu në ndihmë sepse e largon stresin. Vaji esencial i rigonit është një produkt që nuk duhet të mungojë në regjimin tuaj sepse ka veti të mëdha pastruese nga mikrobet në organizëm.